News Albania. Një tjetër ngjarje e rëndë ka ndodhur në Tiranë mbrëmjen e djeshme ku një 28 vjeçar u ekzekutua me armë zjarri. Bëhet fjalë për Claudio Prendin, djali i një ish gjyqtari i cili u qëllua për vdekje me një pistolet me silenciator. Autorët u larguan sërish në drejtim të paditur, teksa makinën me të cilën kryenin atentatin e dogjën në Farg afër liçenit. 6 ditë më parë, rrethorës 23 të së mërkurës, u ekzekutua me armë biznesmeni Eduard Reçi, poshtë pallatit ku banonte në Tiranë, shumë pak metra larg ambasadës amerikane. Vetëm gjatë 20 ditëve të fundit në vendin tonë kanë ndodhur 3 atentate me armë zjarri që kanë lënë 6 viktima, 2 prej tyre viktima të papafajshme, pa asnjë lidhje me autorët apo shënjestrat e atentateve. Janë të gjitha atentate dhe ngjarje që kanë mbetur pa autor të kapur, të cilët janë larguar në drejtim të paditur. Por ajo që ka është më alarmante është fakti se bandat nuk po godasin vetëm në zona periferike, por në zemër të Tiranës, në zona shumë të frekuentuara dhe të populluara. Do të ndalemi tek një krim i radhës për të njohur me të gjitha detajet, një krim që ka cënuar rendin dhe sigurinë në kryeqytet, dhe sigurisht do të flasim sërish për ngjarjen e djeshme që na tronditi të gjithëve. Vrasjen e një 14 vjeçari nga një bashkëmoshatar i tij, shok shkolle, vetëm pak metra larg oborrit të shkollës. Thika që vrau Martinin është e njëjta që vret prej vitesh adoleshent dhe të rinj e që mprehet me bullizmin dhe gjuhën e urrëties në rrjetet sociale. Shumë detaje të tjera kanë dalë sot nga ajo që ndodhi ditën e djeshme. Ne e kemi të nevojshme dhe të domosdoshme të rikthehemi kësaj ngjarje për të kuptuar kush dështoi, cilat hallka nuk kanë funksionuar për të parandaluar këtë krim, si një mënyrë për të sensibilizuar shoqërinë, familjen dhe shkundur të gjitha institucionet përgjegjëse. Sigla. Claudio Prendi, 28 vjeç, djali i zgjyqtarit të gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, Fran Prendi humbi jetën si pasojë një atentati me armë zjarri. Ngjarja ka ndodhur në orët e para të së martës në zonën e Oxhakut në Tiranë. Policia thot se 28 vjeçari ka qenë duke dalë nga një lokal dhe sapo ka hipur në makinën e tij është qelluar nga autorët. Mësohet se atentatorët kanë qenë duke e pritur të dilte nga lokali dhe më pas të ekzekutonin objektivin. Në ngjarje ata kanë përdorur armë silenciator, ndërsa viktima, Claudio Prendi, ka marrë plumba në kokë dhe gjoks. I riu fillimisht mbeti i plagosur në vend ngjarje dhe shokët me të cilët shoqëroi e dërguan me makinën e tij tip Benz G-Class drejt spitalit të traumës, por nuk mundi dot i shpëtonte plagëve të marra. Në automjet janë konstatuar disa plumba nga ana e shoferit dhe në xhamin e parë të saj. Policia pak minuta më vonë gjeti një makinë duke u djegur në zonën e Farkës, e cila dyshohet se është e ekzekutorëve të Claudio Prendit. Policia po heton në disa pista për zbardhjen e atentatit ndaj të riut, ndërsa është në kërkim të ekzekutorëve të cilët dyshohet se janë më shumë se dy. Sipas burimeve paraprake nga policia, 28 vjeçari njihej si person problematik, por nuk ka patur konflikte të mëdha. Prendi rezulton i skeduar më herët nga ana e policisë pasi gjatë zgjedhjeve të vitit të shkuar ka qelluar me armë zjarri në ajër në zonën e Pukës. Ky është atentati i dytë që trondit Tiranën në 4 ditët e fundit. Më 14 nëntor u ekzekutua me një plumb në kokë biznesmeni Eduard Reçi në shesh pushimin e pallatit pronë tij. Dua t'ju prezantoj fillimisht me panelin e të ftuarve. Në studio kam kënaqësinë të kem kryekomisar Aslan Shytaj, shef sektori për rendin në drejtorinë vendore të policisë Tiranë. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët zoti Shytaj, kënaqësi që jeni këtu. Anduena Llabani, gazetare MCNTV. Mirëmbrëma Anduena. Mirë se erdhe. Artan Rexhepi, ekspert kriminalistike. Mirëmbrëma zoti Rexhepi. Mirë se erdhën. Pjesë të dytë do të kemi edhe lidhje Skype, por ndërkohë në nisje dua të ndalem me profesorin e kriminalistikës zotin Ervin Karamuço për të kuptuar më shumë rreth asaj që ndodhi dje. Zoti Karamuço, ishim bashk rreth 6 ditë më parë të enjtën që kaloi dhe diskutuam për vrasjen që tronditi Tiranën një biznesmen, u vra pak metra larg ambasadës amerikane edhe fakultetit të ekonomisë dhe gjuhëve të huaja. Dhe sot në mëngjes sërish krimi ka tronditur Tiranën. Çfarë ndodhi ditën e djeshme? Si u vra? Tani i riu 28 vjeçar.
Djali një gjykatë që po do ndalemi datje. Është një skem që ne në përsëritet, është e njëta dinamik, fillimisht mbahen në vëzhgim, pastaj përgatitet sulmi, gjehet momenti më i përshtatshëm që sigurisht është nata, ku ka më pak lëvizje. Në fakt ky aks rrugor ka edhe polici rrugore, por ka pasur edhe postëbllokje. Edhe postëbllokje policie. Ka pasur herë pas here. Për shkak edhe të kalesave që ka në atë zonë, të personave të rëndësishëm që shkojnë merren intervista në televizionet që janë pak më lart. Po edhe për shkak të një po janë televizionet të kishkinë studio që kanë ndodhur nata. Po pra. Kështu që nuk ka pasur absolutisht asnjë prezencë policore. Personi ka dalë nga lokali, i kanë vajtur, e kanë thirrur, është kthyer dhe e kanë ekzekutuar, mos gaboj, me 5 plumba. 5 plumba? Po, 5 plumba dhe pastaj janë larguar me një makinë. Me çfarë armë? Itinerari me armë. Do ndalemi vetë të vogël, është armë e shkurtër, armë brezi 9 mm, me sa kam dëgjuar dhe me sa kam informacion. Me silenciator? Me silenciator nuk është dëgjuar, absolutisht, por edhe ata brenda lokalit thjesht një ose dy dëshmitar mund të kenë parë momentin kur është rrëzuar personi, po ashtu siç na ndodhi edhe në rastin tjetër, nuk kanë dëgjuar zhurma dhe mbas kësaj kanë ndjekur një itinerar duke. Ja, do ndalemi tek itinerari. Sa autor mendohet që të kenë qenë gjithsej? Po, normalisht edhe sipas informacioneve paraprake, një shofer dhe dy ekzekutor. Dhe ekzekutori ndodhej mbrapa makinës? Ekzekutori ndodhej në makinë dhe sapo personi ka dalë në rrugë për të vajtur tek makina, kanë dalë dhe e kanë ndjekur nga pas për ta qelluar. E kanë ndjekur nga pas për ta qelluar. Ky është dhe i riu Claudio Prendi. Ndërkaq regjia, ju lutem, vetëm foton, hartën e zonës me Google Map për të parë pak në çfarë zone bëhet fjalë, sepse dhe ky krim ka ndodhur në mes të Tiranës, në një zonë të frekuentuar dhe të populluar, aty ku ndodhet dhe bar artisti, që është një bar i famshëm, le të themi, dhe shumë i frekuentuar në atë zonë. Kjo është zona e Xhamllikut. Nëse mund na afroni pak vendin ku është kryer atentati, për të kuptuar edhe çfarë itinerari kanë ndjekur atentatorët. Shiko, pra, unë mund ta them edhe pa e parë hartën. Po? Është një itinerari i cili përshkon pallatet që janë këtu, po? Vazhdon lart dhe futet në Unazën e Madhe, del afër Tegut, qendrës tregtare, kalon nëpër këtë rrugë afër televizionit tuaj ose në një rrugë më përpara dhe futet në zonën e Farkës, për tek afër liçenit dhe aty është bërë dhe djegja e makinës ku është gjetur. Në liçenin pra e Farkës. Pra ka disa po, ose mund të kenë ndjekur rrugën që kalon, rrugën e vjetër që kalon nga autotraktorët, ose mund të kenë ndjekur Unazën e Re. Unaza e Re ka një gjë, sepse në rreth rrotullimin kur futesh për Unazën e Re, në atë pjesë, në atë aks rrugor, ka gjithmonë postëbllogje policie. Po si ka mundësi që të mos jetë pikasur? Ose mund të mos kenë qenë, se nuk ka në një, domethënë ato janë periodike, janë të stacionuara, janë me shpërndarje, edhe sipas instruksioneve që japin për dinamika të ndryshme të ngjarjeve që do të mbajtur prezant efektivët e policisë. Kështu që kam përshtypjen se kanë pasur të dhëna të një rikondicioni zone edhe të evakuimit që quhet se nga do të largohen. Kështu që e kanë planifikuar shumë mirë dhe atë pjesë që mos pikasen gjatë aksit rrugor. Po të kishe pas dëshmitar në vend ngjarje dhe e kanë problem këtë dëshmitarë që kur shikojnë një person i cili sapo i ndodhi atentat, me njerë meren me personin, marrin ambulancën edhe hutohen, po duhet marrin policin, duhet jenë shumë të vëmëndshëm të shikojnë targën e makines, ngjyrën e makines, sepse me të dhënë pastaj informacionin në sallë operative, me njerë gjithë trupat vjen lëvizit të bas në një përshkrimi. Nëse thua thjesht është vrarë këtu, atëre policia s'ka asë një informacion, përveç se të shkojnë në vëndjarje. Që duhet të jemi pak më inteligjent dhe vigjilent edhe ne si qytetar. Edhe ne si qytetar në momentin ku shikojmë një ngjarje. Megjithatë ngjarja ka ndodhur rreth orës 1 të natës, kishte në lokal kishte njerëz gjatë asaj ore. Lokal kishte njerëz, agjencia mbikëqyrjes policore po verifikon një fakt që nuk është thënë deri tani, që ky ka qenë ndjeri ka qenë në tavolinë me dy efektiv të policisë shtetit. Dy efektiv të policisë shtetit, njëri policisë kriminale. Po shikojmë çfarë roli kanë pasur ata, pse është ulur. Do verifikohen gjitha këto, por është informacion paraprak. Dhe sigurisht që ne do pyesim dhe kryekomisarin, dhe ai do të na japi detaje për hetimet që po kryen, por çfarë personazhi ishte ky? Kishte konflikte me dikë? Jo, përveç një ngjarje që ka pasur, që ta flasim edhe në panel. Do ta flasim në panel. Edhe kolege Labani edhe. Do pyes edhe Anduenën. Se do të thash Nalbati si drejtori kriminalës. Drejtori i kriminalës, nuk ka problem. Përveç një ngjarje që ka pasur në Puk, gjatë zgjedhjeve të vitit 2021, nuk është se ka, domethënë, ka zhvilluar një aktivitet tjetër që dukshëm të ketë pasur probleme me ligjin e kështu me radhë, me gjithë ato po verifikohen, goxha pista, domethënë, të lidhe me aktivitetet
ekonomike, financiare, çfarë ka pasur, konflikte të mundshme, borxhe, fajde, lojra fati, çdo gjë po verifikohet. Po verifikohet. Okej. Okay. Mund të ulemi zoti Karamuço, unë do pyes edhe kryekomisarin, por më parë do pyes zonjën Llabani, çfarë detajesh të tjera ka lidhur me këtë krim të ndodhur dje edhe për personin në fjalë, pra do ta vjerë ka Claudio Prendi. Domethënë pak më tronditse tek fakti që un kam qenë, mund të ishte edhe dëshmitar okular në ngjarje sepse kam qenë fare pranë vendit ku ka ndodhur ngjarja dje. Un kam lëvizur nga lokali pranë lokalit ku është gjendur Claudio Prendi, i ndjerë 20 vjeçar dhe faktikisht në atë moment në një kafe ngjitur pra, ku ka qenë viktima. Unë konstatova një numër shumë të madh të makinave luksoze, të cilat janë parkuar në të dy krahet të rrugës. Është kryesisht aty ku ndodhet lokali, pra te bar artisti. Po, nga TV Klan. Makina luksoze. Pra është një rrugë e cila, po, e cila është e mbimbushur ose e mbipopulluara ishte me makina luksoze. Në lokali ku unë gjitesha, isha qëndroja bashkë me një pjesë të stafit tim, ishte ngjitur me lokalin ku qëndronte viktima. Dhe faktikisht në atë zonë ka shumë makina dhe patrulla policie të cilat kontrollojnë rrugën dhe vendosin dhe gjoba madje kur parkohet gabim, sepse makina të cilat parkojnë përkrah dy anëve që gjenden dhe lokale, ku është dhe bare artisti, shpesh parkojnë në mënyrë të gabuar, pra aty nuk është lejuar që të parkohet. Dhe vetëm 10 minuta përpara se të ndodhte ngjarja, ne jemi çuar dhe kemi lëvizur. Dhe unë do ta vazhdoj aty ku e la profesor Ervini, që tha që ka të dhëna që ka qenë me dy profesorë të uniformave blu, ka një informacion që ka një arsye pse Claudio ka qenë me dy punonjës policie. Sepse Claudio është përfshirë në një debat fizik ose një konflikt fizik vetëm 4 deri 5 ditë më parë. 4 deri 5 ditë më parë. Në një nga rrugicat më të popullora të Tiranës, ku ndodhen shumë bar, kafe, disko, klube. Dhe personazhet me të cilët ai është konfliktuar janë personazhe, le të themi, grupi rival i Ervis Martinajt? Grupi rival i Ervis Martinajt. Po. Pra me këta është konfliktuar. Po, dhe është goditur me qytën e pistoletës nga personat në fjalë. I goditur me qytën. I goditur me qytën e pistoletës. Mbase biseda që Claudio ka patur me dy efektive të policisë, nëse vërtet qëndron ajo që thotë Ervini, që unë besoj që edhe mund të jetë dhe qëndron, mund të ketë qenë dhe për shkak të këtij konflikti që ai ka patur 4 ose 5 ditë më parë, se nuk dua të gaboj në këtë gjë. Ka qenë një konflikt fizik për shkak të për çfarë arsye? Po dyshohet në fakt dhe unë u përpoqja që të marr edhe nga prokuroria pistat ku është mbështetur hetimi deri më tani. Është shumë herët për ta thënë, por sigurisht janë dy pista hetimi që ka të bëjë me konfliktet në qytetin e Pukës, ku ai ka qenë një nga personazhet që ka goditur persona të tjerë, është pra një konflikt i mbartur që nga viti 2021. Që nga 2021, aktivitetet e dyshuara për të cilat personi në fjalë ishte aktivizuar kohët e fundit, pasi le të themi që ishte një person i cili qarkullonte me makinat shtrenjta, bëndënjet, okej, shumë të mirë, ishte një G-klas, luksoze dhe tjera. Luksoze. Por, nuk përjashtohet as pista e hetimit për shkak të cilësive që kishte për baj ti, dhe do ndalemi si atje, kam përgatitur dhe një sked pak më vonë, si ish prokuror, për babaj, nëse lidhet vrasje e ti me punën që ka bërë babaj ti. Zoti Shytaj, kryekomisar, dua të ndalem pak të kjo që tha dhe zoti Karamuço edhe Anduena. Pra fakti që ka informacione që i ndjerit këtë qënë në një tavolin me dy efektiv policie, është e vërtet kjo? Keni djeni? Unë përshka këtë sekretit e timor, du t'ju bëj me dje që gjithë persona që kanë qenë pashkë me viktimen, kanë deklaruar para, janë shoqëruar dhe janë pyetur në nga oficerët policisë gjyqësore në drejtorinë vendore të policisë të Tiranë. Dhe nga informacionet që kam, ka qenë i shoqëruar me një person tjetër, por në lokal kanë qenë dhe me sa di unë edhe 2-3 oficerë policisë. Edhe 2-3 oficerë, pra kanë qenë në lokal, jo në të njëjtën tavolinë me viktimën? Në po verifikohen, pamë filmike, por që... E kuptoj. Pra, ka një sekret e timor, thoni ju, dhe e keni të vështirë që t'i ndani. Mirë, ndërkaq,
Ju po kryeni hetime për ngjarje në fjalë. Çfarë provash keni grumbulluar në vend ngjarje? Po, siç e tha zoti Karamuça, mbrëmë rrethorës 00:30 minuta tek sala operative ka ardhur një njoftim që është goditur me armë zjarri një mjet në afërsi të bar artisti. Njoftim nga qytetarët që ndodheshin në lokal. Qytetarët që ndodheshin për momentin në vend ngjarje. Më herë është ngritur grupi hetimor nga specialistë, ekspert kriminalist, dhe nga policia gjyqësore ose sektori për krimet e rënda në drejtori. Është bërë kryerja e vendit të ngjarjes. Personi i lënduar është shoqëruar tek spitali i traumës me shpejtësi nga persona që kanë qenë aty pranë, pra që kanë dëgjuar krisën. Pra jo nga ambulanca, por nga persona që kanë qenë aty dhe në vend ngjarje. Janë kryer gjithë veprimet në vend ngjarje, janë sekuestruar pamjet filmike, pra janë verifikuar verifikimet shpejta që i bëjnë oficerët e policisë gjyqësore, pra verifikime paraprake. Janë sekuestruar rreth 7 gëzoja. 7 gëzoja. Të kalibrit 9 mm. Dhe sekuestruar mjeti i viktimës, i cili është i goditur pra disa herë në derën e shoferit. Është mjeti i goditur disa herë. Tek dera e shoferit. Tek dera e shoferit, tek xhami më shumë se pse viktima ka qenë brenda në makinë? Viktima nga pamjet filmike dhe në sa jam informuar, unë domethënë ka qenë brenda në viktimë brenda makinës mjet, në momentin që është qelluar me armë zjarri. Pra më njëherë pasi kishte dalë nga lokali, kishte hyrë në makinën e tij dhe aty është në momentin që ka hyrë në makinë, sapo ka hapur derën, ka hyrë në makinë. Është goditur më njëherë. E kuptova. Më pas rreth orës 1-5 minuta, salla operative ka marrë njoftim për se në zonën e Farkës po digjej një mjet. Është shkuar në vendngjarje, është gjendur mjeti që është djegur plotësisht. Është djegur plotësisht, pra është pamundur që për ju të ketë patur ndonjë shenjë gishtrinjsh apo detaj tjetër? Mjeti është djegur plotësisht, janë sekuestruar gjitha provat materiale që janë gjetur në vendngjarje nga grupi hetimor, për cilat janë bërë dhe vendimet e ekspertimit. Më vonë, pra gjatë ditës së sotme, është gjetur edhe pistoleta brendësi të mjetit. Edhe pistoleta në brendësi. Edhe pistoleta që mendohet që të jetë kryer krimi me silenciator, siç me silenciator, siç thash zoti Karamuç. Djegur, domethënë e dëmtuar nga djegja. Pra sot është gjetur gjatë ditës sepse është bërë kryerja e mjetit edhe një herë me pamje të plot, domethënë. Me pamje të plot. Pra pas djegjes. Dhe një pyetje tjetër, a keni sekuestruar pamje filmike nga kamerat? Patjetër, është ngritur grupi. Pra ka patur kamera në këtë rast? Kamera ka patur në gjithë zonën, sepse Tirana diskuton që ka kamera dhe po verifikohen në vazhdimsi, domethënë, nga oficerët e policisë gjyqësore. Vërtetë, nuk edhe grupi i hetimor ka sekretet e veta, sepse unë jam shefi sektorit trendit publik. Sigurisht, e di që jo çdo detaj mund të ndahet në këto momente. Informuar më shumë, domethënë, për jo, mjaftueshëm informacion na dha deri tani. Dhe do ju pyes sërish, po dua ta dëgjoj edhe zotin Rexhepi se si e pak të krim të disat në Tiranë për fat të keq. Unë e bash, do ta filloj pak ashpër, domethënë, që shteti në aspektin e sigurisë së rendit publik është në rënje të lirë. Dhe, në rënje të lirë? Po, po. Duhet, jo, regullim të me njërëshëm nuk ka. Në momentin që ke rënje të lirë, duhet arrisë të stabilizosh, pasaj të fillosh të ngrihesh. Mendoj që duhet të ndërrujim për stabilizim. Për mendimin tim, nga sa të gjova, sepse për jetë vërtetës nuk është se i takoj pjesë investigative. Po? Të jeshtë analizoj ato që shofas. Jam profil tjetër, do më thonë, kam pun tjetër. Një pyetje kisha mase e shtroi për panelin ata oficerët me çfarë cilësi ishin aty domoshta. Oficerët ishin dhe në lokal. A kanë reaguar, e kuptoni çfarë oficerësh kemi apo? Që nuk janë në gjendje të reagojnë me armë. Ju vitë tjetër aty a kanë nxjerrë ndonjëri armën nga breza aty? Edhe të qelloj domoshta. Sepse është para një ngjarje do. Oficerët nuk i bëjnë shumë faj që nuk kanë poligon. Dini ju që detoria e policisë nuk ka poligon, as ministria asnjëri nuk ka poligon. Të atashuar aty, më ndoshtë në e poligon që shkojnë një herë në 6 muaj. Sepse kur kam qenë unë, i këshin dhe fëshekët me inventarë, e kuptoni dhe që duhet t'jenë snajpër apo oficerët. Kjo bët një pyetje të drejtë në fakt, nëse kanë reaguar efektivët e policisë. Ose s'kanë qenë me cilësin, kanë qenë me... Ose kanë qenë jashërbimit punës edhe nuk... Jo, jashërbimit je, po në moment që vreti njëri mund të nëzirësh edhe... Armën nëse kam patë. Të
Ose pasaj kanë qenë shumë të implikuar se në cilin dot, hipoteza janë këto, e kupton? Jo, një pyetje shumë interesante është, kam vënë re me kolegë dhe me e ditë bashkëpunimi që kemi me policinë e shtetit, shefat e komisariateve, s'po them për drejtorë qarku, shefat e krimeve nuk mbajnë armë. As kur janë në detyrë, as kur janë jashtë detyre dhe shkojnë, kanë aktivitetet e tyre familjare, shoqërore etj etj. Dhe më ka bërë shumë përshtypje kjo. Ti je efektiv. Unë se kam ejnë e... 24 orë je efektiv, pavarësisht nëse je në punë ose jo, je efektiv policisë shtetit dhe këtë detyrimi ligjor të përgjigjesh në çdo moment për një situatë kritike. Dhe këta thonë, jamë, se mbajmë armën, si se të mbash armën? Arma mbahet, pa tjetër. Sot kemi me qindra leje, shiko, me qindra leje sot, që kërkohen nga policia e shtetit për armatosjen e personave, fizik, që i mbajnë në banesë, sigurisht, është shtuar shumë, kjo nuk i mban dot me vete, përveç atyre të gjallët kur do largohesh kështu me radhë, dhe ne s'ta i mbajnë vetë efektivë të policisë. Ne ja kemi hequr gardës, i thënë gardës, mbas shërbimi hiqe armën e brezit dhe lëre këtu, sepse se ka pasur një situatë, dikush vrau veten e tjerë e tjerë. Pra kjo kulturë duhet ndryshoj. Pa tjetë. Mirë, me gjitha të zotë i Recep, ngriti një pyetje të drejtë. Në mos për të nxjerë armën, a duhet kishin qënë efektivët ata që duhet kishin lajmëruar drejtorin e policisë për ngjarjen që ndodhi? Gjëra mbetet për të verifikuar, sepse ne nuk po flasim atë varet ku mund të qenë, ku mund të kemi. Elam pra janë gjëra që janë ende në verifikim e sipër. Nuk thjesht e shtrova si pistë. E para njëherë në planin e reagimit policia duhet ndryshojë mentalitetin. Në çkuptim? Në kuptimin e mentalitetit shkencor. Do më thonë, nuk lufton ti do të le themi krimin e gëve, e ferareve, e manseratit me këtë loj teknologjie dhe me këtë loj... Kanë avancuar shumë me këtë loj mentalitetit. Pa tjetër, e mora kështu kuptim se fukrativ që tjem... Duhet shkoj paralel me këtë avancim. Shtroj një pyetje shumë të thjeshtë, do më thonë. Pa ta shu t'i fyj fare, sepse kam shumë respekt për gjithë punojnës të ndershën policisë dhe që punojnë dhe më. Nëse bëjmë në i vrejtje dhe në i sugjerime, janë gjithë gjerat në parim, dhe më. Ka njerës që rojnë me djesë në balit, por ndoshta janë shumë të trathuar nga shefat, por kjo është për një diskutim tjetër. Më thoni do të, sa kohë do të reagoj një policë në që se i njoftohet një vëndjare në salë operative dhe sa kohë do të ngrej për zblogjit e dinjeri? Këto duhet t'jenë gjera të automatizuar, këto duhet në zhidhë me projekte me miliona euro. Ndodhin gjarja këtu, funksionon këshu, grejen këtu. Tirana është bërë një qytet që ka shumë dalja dhe nuk zhidhët më me metoda fizike, sa do, do më dhënë kuptimin me kontrolit, sa do eksperiencit kënë njëzë. Ka ardhë kohë që të hyja jo që ministri proklamoj me të madhe, të hyja i mentalitetit të rime, po se po jetësin shumë të atrinë, duke të se... Sa ka njësër, njëse si. Anduin, ashtu diçka dhe t'jabi një përgjigje kërë komisar. Thotu parime dhe shumë mire ka, dhe më thëmë, por që t'flasim konkretisht në realitet. Ajo është një lagje, një rrugë, ku ti vetëm nga makinat identifikon se qëfar persona është ke brënda. Është shumë e dukshme. Ato janë zonat të cilat janë me pullë kuqe. Që ka me thjeshtë atër. Dhe më thëmë, kur unë komunikova me një punojës policia, më thëmë, po ti Po gjendo një zgërë që edhe rria aty pije kafe në basë emisionit, betëm aty mos rri, sepse e kështë shumë ekspozuar. Do më thënë, të regon që ajo është një njëllë e kuqe për policinë, sepse janë persona me shumë, me precedent të cilët rrinë aty në ato zonë. Janë, dhe kjo është e dukshme, sepse ato janë dhe në orarit të vona. Do më thënë, janë lokale që rrinë dheri në orët e pas mes natës. Por unë nuk është era parë që rrinë atë zonë. Dhe unë e kam parë punojësën e policisë që ka ardhur, patrullat e policisë që kanë kaluar, se është një zonë që lidhët e komisariatin e policisë rrugore fare pranë. është dhe komisariatin nëmër 5 aty fare pranë. Zona Gjakut, zona Gjamlikut. Po, zona Gjamlikut. Kështu që është një zonë e cila frekuentohet nga njerës me automjetet e shtrejta, të cilat janë të dukshme, se mua gjë e parë që më bëri mua për shtypje, ishen makinat që ishen parkuar në anë të rrugës. Me gjitha të, ne nuk habitemi që ka dhe nga ta punojnës policie, të cilat edhe bëjnë së kusë shojnë, edhe bëjnë së kusë dëgjojnë, edhe bëjnë së kusë reagojnë, edhe bëjnë së kusë dinë, edhe së kusë njojnë. Por, një personaj i tilë, për cilin po flasim, pa dashur që të themi ne dhe të arim në konkluzion, ka patur, duke patur konflikte të më pashme. Të më pashme, pa. Ky mund t'i edhe një rast të shfrytzuar shumir nga personat që kam patur një përplasje me të.
pavarësisht se rasti më i fundit, pra unë ta thash që ka qenë ai para pak ditëve, kur personi është goditur me qytër një pistolete. A është ky nga ku duhet nisim, apo ka raste të tjera? Fakti që është një person me probleme dhe me precedent penal, mbi të gjitha duhet ishte nën monitorim. Aq më shumë që jam e bindur që duke qenë se ata kanë qenë shumë ekspert në ekzekutim, e kanë ruajtur gjatë viktimën dhe e kanë ditur dhe itinerarin, kur ulet, kur ri, ku lëviz, qa orari frekuenton, kush janë ditët që zbret, kështu që duhet parë edhe kjo gjë, nëse vërtet unë mendoj që këtu edhe agjencia e monitorimit të policisë duhet ketë edhe rolin e saj. A duhet ketë policia pra një monitorim më të mirë ndaj këtyre personazheve dhe individve që kanë edhe precedent? Kisha më falë një, kisha për skemën. Edhe skema, po, dakor, edhe skema që përmëndu zotë të regjemi, se më pas duhet ndalem pak të... Nuk edhe balë një punën fizikë në teren, duhet jetë skema automatike. Faktikisht, dhe resa viktima që ndronë të nërë dëvona jashtë, do të thotë që ne të paktën si polici nuk kemi në i denoncim për rastin që shprejt gazetare dhe mënë që me e kanë goditur e tjera. E kanë goditur me qytën e armës. Pra, nuk ka bërë ndonjë denoncim viktima për të rast. Me precedent penal, pra nuk ka precedent penal. Po dhe tjetë nuk është mirë me penal. Ka patur një gjarje të raportuar në 2021. Nuk ka, nuk ka, këtë më thonë, që edhe kjo qëndrimi mas në orë të vona, natën dhe to që sikur a e mund ketë konfliktet, atë një ato për verifikohen një nga grupje të imorë, të gjitha konfliktet që mund ketë patur, dhe më thonë, për trajtohen me emësi, përveç veprimve tjera e të imorë që përkure grupje të imorë. Por, pra kjo të bënë për të, pra të që a i të rritë në orën 12 natës edhe, 12 i gjusëm të fredë në kondoj lokale. Jo, kjo do të gjë orari që ka. Qërse ka qënë e policë, është në regullë dhe? Në lokal. Nëse ka qënë me policë, në prezencën e policisë. Edhe pa policë ka drejtën të ri ku të dojë. Të ri, jo, dakord. Orari i vonë i natës nuk është domethënës në këtë rast. Me gjitha dhe, me qënë se e përmëndi dhe Anduena faktin që babai i viktimës ka qënë një ish gjyqtar, duar e gjia të lutën, mund të manë zirëni edhe në Splitter, në ekran, duar të ledzoj një profil të shkurtër të babaj të viktimës. Bëhet fjalë për ish gjyqtarin Fran Prendi, i cili e nisi karjerën në gjykatën e Pukës në vitin 2006, është transferuar në gjykatën e shkallës së parë për krimet e rënda dhe për një periudhë shumë të shkurtër kohore ka qenë dhe gjyqtar në GKKO, pra në gjykatën e posaçme, dhe më pas u dërhoq pa u vënë në filtr për pasurinë, integritetin profesional dhe pastërtinë e figurës, pra pa kaluar vettingun. Në kohën kur ka qenë gjyqtar, Fran Prendi ka dënuar grupin e Emiliano Shullazit. Gjykata e shkallës së parë me trup gjykuese të kryesuar nga Fran Prendi dënoi me 14 vite burg Emiliano Shullazin për akuzat e gjopvënies dhe krijim të grupit të strukturuar kriminal. Ndërkaq, me 12 vite burg u dënua dhe Gilmando Dani, Indrit Qyqja me 10 vite, Indrit Zela me 10 vite dhe Blerim Shullazi me 9 vite burg. Prendi, pra gjyqtari, babai i viktimës, gjykoi dhe Salvadore Leticia, një antar i Kamorras italiane për masakrën me 3 viktima në bulevardin Zogu i Parë në vitin 2015. Fran Prendi ka ushtruar detyrën e gjyqtarit në ish gjykatën për krimet e rënda që prej vitit pra 2006, detyrë që e vijoi për një vit edhe në gjykatën e posaçme. Në nëntor të vitit 2020, ai u largua nga sistemi i drejtësisë me dorëheqje, pa kaluar filtrat e vettingut siç e përmenda. Është në pistat e hetimit funksioni i babait të viktimës, apo jo? Ka lidhje vrasja me... Në grupi hetimor po verifikohen të gjitha pistat e hetimit, gjitha konfliktet, edhe ato më të vogla që nuk janë papërfillshme, domethënë, po trajtohen një nga një, tani këto për shkak të sekretit hetimorës, edhe për kaq informacion sa kam edhe unë si shefi i sektorit rendet, domethënë, thjesht. E kuptoj. Karamuço, në gjykimin tënd, më aq informacione sa ti ke? Është një... është një nga pistat detyra e babait? Është detyra policisë kriminale në ndritimin e prokurorisë që të gjitha pistat do të kalojnë në skaner, do të kontrollohen, do të verifikohen, do kryqëzohen të dhënat, sepse një detyrë kryesore është motivi. Po. Kështu që, por megjithatë, në rastet e personave që kanë pasur një funksion të rëndësishëm, po njëkohësisht edhe të rrezikshëm, për shkak të përplasjeve me vendimare që kanë dhënë funksion shtetëror ndaj bandave të caktuara, nuk fillon më njëherë me vrasje. Pra ka kërcënime të vazhdueshme, ka shantazhe të vazhdueshme, e pastaj ka fotografi, siç kemi parë gjithë këto vite, të fëmijëve që i çohen etj etj, po këto më shumë janë gjatë detyrës.
pasi mbaron detyrën ti, minimizohet shumë, po patjetër, minimizohet shumë mundësia që këta të fillojnë të takmeren e të bëhen e kështu me radhë. Dhe nëse do kishe pasur gjë, babai i të nderit sigurisht që do të ishte referuar institucioneve, do kishte bërë kallëzim sepse ai është në fund fundi një ish gjyqtar dhe jurist dhe i kupton shumë mirë që edhe në momentin kur nuk do t'i bëjë të mëdha, duhet lërë gjurmë diku patjetër. Me anë të shkresave, me anë të kallëzimeve konkrete, me anë të njoftimeve dhe informacioneve që i bën policisë shtetit, qoftë edhe për marrjen në ruajtje dhe në mbrojtje. Okej, okay, Anduena? Po, jam dakord sepse okej, okay, dënimet që ka dhënë ka dënuar Emiliano Shumazin, edhe një histori e shkuar. Salvatore Letizia që është antari Kamorras. Po, po ja, është një histori e shkuar. Pra, janë disa grupe kriminale të cilët e kanë humbur efikasitetin e tyre, pavarësisht përpjekjeve që bëhen etj. Etj. Unë nuk besoj që pozicioni që ka dhe pozita që ka pas gjyqtari mund të ketë ndikuar në ose mund të jetë një motiv për ngjarjen e djeshme. Unë e thash që fakti që viktima është përfshirë në një konflikt me një nga grupet rivale të Ervis Martinajt, që janë pothuajse aktiv, dhe ende të pa zbuluar nga drejtësia dhe nga prokuroria dhe nga Shqipëria, nga prokuroria shqiptare, le të themi nga policia shqiptare, kam bindjen që fakti që po e mësoj prej zotërisë që nuk ka patur asnjë denoncim nga ana e tij për një konflikt të tillë fizik, do të thotë që gjëja është më e thellë. Dhe raportet që krijohen pra mes grupeve kriminale edhe për nga mosha, po ta gjykojmë, viktima është një ndjeri është një moshë shumë e re, për të qenë kaq i përfshirë në afera kriminale, në veprimtari të palishme etj. Etj. Pra duhet parë dhe mënyra ku punonte, me kë lidhej, me kë frekuentohej, ku i kishte të mirat, ku i merrte të mirat materiale, gjendja e tij ekonomike, nga rrithte e të tjera e të tjera. Për të parë nëse burimi i financimit, pra burimi i ekonomik i këtij individi kishte apo nuk kishte lidhje me veprimtari dhe grupe kriminale, të cilat janë aktualisht që flasim janë njerëz me shumë precedente dhe janë shumë të rrezikshëm. Edhe pse unë posedoj emrin, nuk më guxoj ta them. Doja të të pyesja në fakt. Po pikërisht, por shkak të nuk e the për të dytën herë, faktit që ata janë njerëz të cilët njihen shumë mirë nga policia. I din policët, e din shumë mirë dhe për konfliktin që ka patur. E din dhe kush ka qenë njeriu që e ka goditur me qytën e. E di policia? Po, e di. Nëse nuk e ka raportuar indirekt. Ne flasim për viktimë të të ndirit, por mbas ai është vërtet viktimë e këtij shteti ose pamundësisë për t'u mbrojtur. Se në fund fundit është një djalë i një gjyqtari dhe djalë i një gjyqtari mund të rritet me të mira materiale, me të mira ekonomike, me të mira ku diun të arsimimit, të mundësive të tjera tjera, por nuk mund të jetë një viktim i një grupi apo i përplasjeve të disa grupeve. Po mirë, ti thua e di policia, po nëse i ndjeri nuk e ka raportuar, nuk ka denoncuar në polici? Po nëse ka qenë dhe me punojës policie dhe mund ta ketë folur me ta dhe nuk ka patur mënyra të tjera për ta pasi e ka ndjerë vetën në rrezik, të gjitha janë të mundura, Erla. Të gjitha janë të mundura. Të gjitha janë të mundura. Se, okej, tashi, ai e di të vërtetën dhe të vërtetën ai e ka marrë me vete, po problemi është që ky është fakt që ai është konfliktuar. Nëse njerëz të tjerë që kanë patur probleme me viktimën e kanë shfrytzuar këtë rast, mbase se këtu janë të gjitha pistat dhe janë të gjitha dyshimet që ngrihen, mund ta kenë shfrytzuar këtë rastin e konfliktit për të fshehur duart dhe për të marrë hakun e tyre, sepse hakmarrja është pista kryesore në këtë hetim. Hakmarrja. Hakmarrja. Hakmarrja për shkak të? Kjo nuk dihet. Nuk e dim, nuk e themi dot, nëse për shkak të babait. Burimin e hakmarrjes nuk e dim. Nuk e dim ende. Dim që një vrasje e tillë, unë besoj që është një vrasje me pagesë e kryer të ardhur nga jashtë. Në fakt doja ta pyesja Karamuçën, se dhe për vrasjen e biznesmenit Eduard Reçit të enden që kaloi që e folëm, ju zoti Karamuço that me sa duket për vetë mënyrën se si është organizuar vrasja mund të jenë vrasës të ardhur nga jashtë, vrasës me pagesë. Po në këtë rast mund të jenë të tillë? Jo, kjo është një vrasje më thjeshtë se ajo. Më thjeshtë se ajo. Ajo është më sofistikuar. Ja, ja, ishte shumë më organizuar se kjo me fishe gzjare, me pusht posaçme, me pozicione të caktuara, e cila ka ngelur është ende aktualisht që flas. Ende me element perfeksionit.
pra nuk po gjejnë gjurmët e vërtetë që të çojnë tek autorët. Ende. Sigurisht që ngjarje nuk akte kriminale nuk ka perfekte. Por varet në çast stadi e tij që po e heton dhe çfarë gjurmësh ke gjetur. Se kërkon edhe teknologjia, kërkon edhe aparatura, kërkon edhe njerëz që ta bëjnë këtë. Vetë drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit përpara disa ditësh tha që ne kemi probleme me policinë kriminale. Jo të gjithë janë të aftë të menaxhojnë një vend ngjarje edhe të shkojnë aty ku duhet dhe të shikojnë pistë konkrete, të mbledhin gjitha provat e kështu me radhë. Na zhdoshën në disa vende ngjarje që të rikthehemi sërish, vetëm se s'janë bërë detyrat që janë lënë fillimisht. Kështu që të gjitha këto janë një, por kjo është një ngjarje më thjeshtë, absolutisht. Kjo është një ngjarje nga këto standardet që ne jemi mësuar të dëgjojmë. Afrohesh e godet makinën, ikën e djeg dhe humb gjurmë. Dhe humb gjurmë. Patjetër. Edhe gjithë këtu burimi i parë, gjithë informacionet që verifikohet janë kamerat e sigurisë. Targa ku shkoi mjeti, ku shkoi mjeti etj. Edhe nganjëherë kemi qelluar që i kemi zbuluar dhe nëpërmjet këtyre, sidomos ngjarjen e fushkrujës, mos gaboj, që u gjetën personat. Pse? Sepse bën një gabim në një trajektore që ndoqën në një segment rrugor, dhe aty u filmuan. Po tani këta janë bërë, shikoni, nga ngjarja në ngjarje, nga vrasje në vrasje. Po. Nuk na dëgjojnë vetëm publiku i thjeshtë, na dëgjojnë edhe këta vetë. Dhe fillojnë lënë detyra çdo bën ta përmirësojmë herën tjetër. Sepse ai nëse do kishte ulur strehën e makinës brenda të diellit, ai grup sot nuk do ishte kap. Po u kap sepse nuk e fshehu fytyrën. Që tani i ke të gjithë me strekta, tani i ke të gjithë me strekta, ke të gjithë me kapele, të gjithë kështu, po patjetër se ta e bëjnë edhe në rastin e fundit. Kan ulur strehën. Ne kemi disa raste që e ulin strehën sepse e din këtë. Po policia po mendon për një tjetër se kështu është ajo, ata bëjnë diçka dhe pastaj bëhet një hap tjetër nga pjesa teknologjike se çfarë ndjek policia për ti identifikuar. Dhe ta ulin strehën sa duan edhe për ca kohë. Nuk do ta ulin dot më, se nuk do t'ju shpërbej për asgjë. Pa dhënë detaje të sekreteve se çfarë po investon policia. Okej. Okay. Mirë, kryekomisar, meqense e përmendi Karamuço, jo, në fakt e përmendëm gjithë vrasjen e para 6 ditëve në qendër të Tiranës. Ka të dhëna të reja atje? Se Karamuço e përshkroi si një vrasje shumë të sofistikuar, aq sa është e vështirë të shkohet deri te autori. Keni mundur ju të shkoni? Në fakt unë nuk jam i përfshirë në atë grupet e mirë. Në atë grupet e mirë, okay. Nuk e di ç'të. Mirë, megjithatë, ajo që na bën përshtypje, meqense jemi ende te vrasja pa kaluar tek ngjarja e dytë që është vrasja e 14 vjeçarit, ajo që të bën përshtypje në dy ngjarje të njëpasnjëshme vetëm brenda 5-6 ditëve, është fakti që krimi nuk po vret vetëm në periferi, siç jemi mësuar ne ta shohim në zona të largëta, po përmend Dobraçin në këtë rast. Shkodrës edhe këtë e kemi trajtuar. Po godet në zemër të Tiranës, në zona shumë të populluara edhe të frekuentuara. Dhe në orare madje ku ka edhe ende qarkullim. Tani si ka mundësi, ku është policia në këtë rast? A është në rënje të lirë siç thot zoti Rexhepi? Çfarë po ndodh këtu? Ka marrë krah krimi? Po godet edhe në kryeqytet? Krimet edhe do të ndodhen, nuk është të thënë, megjithatë këto dy ngjarje bashkë me ato të nxënësit të shkollës tek Fandoli janë ngjarje të rënda, sidomos kjo e shkollës që është tepër e rëndë dhe që na bën të gjithëve të reflektojmë. Të themi të drejtën, për shembull, këtë ngjarje e vrasjes biznesmenit ishte një ngjarje shumë e sofistikuar, si është edhe Karamuço. Karamuço e sofistikuar për shkak të armës që është përdorur, shumë element, domethënë që është policia po jeton, ka marrë gjitha kamerat e sigurisë sepse aty kamerat janë shumëta. Kishte kamera atje të pak. Po verifikojmë. Nuk është klishe në këtë rast çështja e kamerave. Dhe besojmë që ka specialist shumë mirë drejtoria e Tiranës, sidomos tek sektori i vrasjeve që shikojmë, domethënë këto ngjarje mund të çojnë drejt zbardhjes. Shpresojmë edhe do punohet fort pastaj. Për sa i përket krimeve, domethënë ngjarjet do të ndodhin, por policia duhet të jetë më aktive në terren, në zonat më të nxehta që janë të frekuentuara nga element me precedent penal, është faktikisht, por edhe ato që kryen krimin, krijojnë ato, fshehen mekanizmat e tyre, verifikimin, do të thonë kush policia, për të shpëtuar policisë nuk është krejtë thjesht, do të thonë që të
Pra vrasjet që janë gjithmonë, vrasjet me paramendim që janë të mirë organizuar etj. Dhe policia ka të vështirë në momentet e para që të ndalosh domethënë autorët e vrasjes sepse ato i kanë marrë masa, vet autorët që të arrijnë të largohen atë. Mirë, jo, bën përshtypje, fakti se policinë e shohim shumë aktive, policinë rrugore mbase, po shumë aktive për të na vënë gjoba ne qytetarëve, qoftë edhe një sekond po ta lësh makinën diku, ama makinat e autorëve që kryen të tilla krime ikin drejtim pa ditur, digjen diku, autorët nuk kapen kurrë. Ashtu mos mund të themi se autorë kemi kapur, kemi arrestuar, pra siç janë ngjarjet si që ishte e fushkruise dhe shumë gjerë tjera që janë, i pjesë janë dokumentuar dhe janë me autorë dhe autorët janë arrestuar, ndaluar, apo dhe shpallur në kërkim. Që nuk është e thënë kjo, për policia... Jo, kove të fundit është bërë refren që autorët largohen në drejtim të paditur dhe për fat të keq kemi edhe shumë viktimat pafajshme. Në disa raste të fundit, kjo është një tjetër element që e shton pasigurin në vënd. Pra fakti që po vdesin dhe viktima. Pra bandat nuk është se po hajnë vetëm kokat e njëri tjetrit, po për fatë keqë po marrin dhe jetë pafajshmish në këtë rast. Si që ishin dhe dy viktima dhe të rinjë Basha në Dobraç, në Shkodër. Recepi. Këtu jemi tek... Tek Dobraçi. Tek shteti në rënje të lirë. Jo vetëm Dobraçi, e përmenda si rast për shkak se ishte rasti më i fundit ku humbën jetën dhe dy të pafajshëm. Mund ta vazhdoj aty. Po. Atyre të pafajshëm ishin ato dy të tjerat. Cilët? Edhe dy, po, dakord, se s'kishin precedent penal, dakord, edhe viktimat, po. Po, absolutisht. Dhe nuk flas për aspektin hetimor, kam qenë personi që kam ngritur nga të parat që çështja duhet të kalonte spaku dhe ka bërë shumë i që kaloj spaku, ma dje e kam gritu që në rastin e sulmit të audit diku këte nga Bushati, do më thënë, që në Shkodër duhet dhe themi një forcë jashtë Shkodre, sepse ata nuk e menaxhojnë dot për shkak të rrezikshmërisë lartë që kanë elementet aty, por të paktën mediatikisht është ngjarje që nuk është trajtuar mirë. Pse? Pse thoni? Sepse është bërë objekti medjave, a ishte i treti, apo si ishte i treti dhe kush ishte i treti. Qa vlere ka kjo, a ishte i treti dhe kush ishte i treti? Jo, me qënë se ju largua iku dhe syve të policisë në atë rrasë, policët ishin prezent. Ta diskutem, pak sekonda, jo shumë. Po, me që e përmëndat. Ka më shumë rëndësi se sa autorët, qëfar është lanquar për autorët? Dini që për autorët? Fare. Jo, edhe për tamë... Problemi ishte, ana ishte Zoti Lici, Ibrahim Lici, si e ka i zotëria, apo si ishte? Të ishim pyetje që ngritën në gazetarët, media për të... Ngritën të gjithë, dhe vetëm nuk uja zhvilloj një jetime dhe... Policia jep informacionin në fillim pas ngjarjes. Më pas, nuk ka detyr të informoj të... Mediatikisht... Si se do meret me jetimin. S'ka detyr? Mediatikisht? Jo. As kush, as prokuroria nuk të regon, as policia nuk të regon. Nuk është një kanal... Dhe që unë jetimin e njovë, edhe më dojë se e njovë... Po fakti që ne umorëm, a ishte Licia, po jo, duke unisur nga i fakt, ne ngrinim disa pikpytjet të tjera, që në qofë se ishte Lici, që ne gjdojmë të aji aty, dhe pse aji kështë shpëtuar, dhe pse aji nuk ishte, dhe si ka mundësi që aji ka qëndruar atje me minuta dhe tëra, pa u përfshirë në mbledhjen e provave dhe dëshmive. Po që problemi ka kjo për jetimin? Autorët e më të rëndësishme, për ty e ka problem për opinionen, ma. Opinionen për kjo të janë pite që ngrinë. Po nuk e ngriti policia këtë policia. Dhe unë them që kjo është një kanalizimi qëllimshëm për të nërguar vëmëndin... Kush kanal? Që e gjukoj onë, më letë të them si më njën. E ke gabim? Jo, absolutisht nuk e kam gabim. Mbasë kjo është... Spostimi vëmëndjes, jo, spostimi vëmëndjes, se kush ishte brënda dhe asgje për autorët... Jo, ka gazetarë shumë të mirë që i njohin personashet dhe bëjnë investigimet e tyre. Qoftë policor, qoftë prokuror. Nuk thash që është diktuar. Jo, prapo, nuk ka lidhja. Fara, është një gjë që është ngritur edhe kishte... Pra, këni, vajt në erë në gjare, nuk i shkohet kontrol banese viktimës tani, për në gjare, po më tërgonë të shkohet. Viktimës i shkohet kontrol banese, me viktimën me njerëzit, po të shilera, edhe tjetë aty me gjithat stres që ka policia ati, me 4 vrarë, 5, të shqarë, problemi ishte, është Ibrahimi, le tjetë me Ibrahimi, le të përgjit Po nuk mund të bëhet të këfjallës qështja të shqiderem, të regohë më këtë pjesë e shqikot. Unë s'po të regohë ty,
Ti po na tregon neve. Jo, unë s'po tregoj, po unë thash opinion timin. Neve, jo, për mos ta kthyer në debat, po ne s'po bëjmë debat për këtë gjë. Po them që mos hidhni ju tymnaj në këtë gjë. Jo, se të më hidhni tymnaj në këtë gjë. Sepse kam dëgjuar më parë që ja, po hidhet Kastile se duan të shpërqendrojnë ç'është kjo. Jo, ja ishte një element rëndësishëm. Është vëngjarje, po ju ishte vëngjarje, më është kjo është si është të mëshme, ha? Jo, nuk është të mëshme, po nuk që të largohet një ndër personat, ti largohet policisë, një ndër personat që ka qenë brenda në makinë me viktimën, që mund të qenë ai, edhe i kërkuar ndër të tjera sigurisht që merr vëmendje, nuk është se më shumë se autorët, ha, merr vëmendje. Jo, autorët nuk është se nuk merr. Po gjithë shkodra dinte që ai ishte targeti për ata ne, mos më se fusim kota ne. Të gjithë shkodra e dinte që ai ishte personi të cilin duhet ta vrisni. Dhe se vrandot. Dhe nuk vran ato, po vran këta dy tjerë. Pse i ka tër plumbat në derën e parë për shembull, me çishë ai targeti? Kush e ka plumbat? Në derën e parë makina. Ure, tash lem këtë pjesë tash ne. Një sekond, me që jemi këtu. Jo, meqense e përmend atë se nuk kishte këtë qëllim që të riktheja ngjarjen në dobraç. E përmenda vetëm për të thënë që ideja është që rasti ku ikin po vdesin dhe viktimat pa pafajshëm. Klasë për të gjera që mendoj se i di, për fatë të keq, në kohën e dur dhe... Edhe kam... Në kohën e gabuar në moment që e gabuar. Eksperiencë dhe vazhdoj të qëndroj mendimin që ai spostim nuk ka qenë as pak i mirë, në më thonë. Oke. Ka që është historia. Faktikisht... Ka një vazhdoj me... Apo së... Ja, të mbaroj dhe unë këtu një fjalikë. Mirë, tu e janë dëna, qëfar do të tuash? Përfundimisht, aji person ka qenë Ibrahim Liçi, është verifikuar, është pronuar nga policia e tjera, ka marrë dy plumba, një në dorë dhe një në barkë. Prandaj çfarë do të bëjë? Ai në atë moment që ne kemi parë në video, është transportuar për në Tiranë ku ka marrë mjekim. Në Tiranë. Ligjor. Po. E ka marrë mjekimin në Tiranë. E ka marrë në Tiranë. Dhe kjo gjë dihet nga ana e policisë, është një nga është futur në dosjen e timore, po punohet për të parë kush e ka marrë, kush e ka sjell, pse ka qenë aty, si ka qenë aty e të tjera të tjera. Që është e rëndësishme kjo fakt, është e rëndësishme. Mirë, se jo më e rëndësishme se autorët tash i lerë mos më tregon më pesën e ngjarjes. Sigurisht nuk është më e rëndësishme se sa autorët, apo për autorët janë drejtim të paditur për atë. Po të tregoj ky gjë. Ku jemi? Tani mos ndalemi gjatë në këtë debat. Ka lëvizur Range Rover në Shkodër. Ka lëvizur me ndjes më mirë në Range. Ka lëvizur Range Rover. Po të tregoj gjë. Ka lëvizur Range Rover në Shkodër. Po. Flitet që ka bërë kontrole. Po. Ka lëvizur me uniformë policie. Jam gabim apo mediatikisht janë këto? Jo. Informacione. Kto janë detajet që jepni ju, unë nuk i kam. Jo, okay. Mediatik kam, unë sensora nga xhepi, unë nuk i takoj pjesë investigative. Tjetër kush investigon? Jam thënë shumë në fakt, po. Në rregull. Hajde ta gjejmë këtë vërtetë. Po. Marrja më tepër me viktimën, vazhdoj të qëndroj është e konsideroj gabim. Kaq është drejta ime domosdoshmë. Dakor. Tashi vazhdojmë ku ta keni ju e moderoni. Jo, diskutimin e kishim tek rendi pra, te siguria, tek fakti që ngjarje të tilla që po ndodhin. Nuk e kisha, atë që ngrita që parë nuk e kisha thjesht në kontroll, në kuptimin e kontrollit mekanik të policisë. E kisha në kuptimin e kontrollit me teknologji. Mhm. E kupton? Pra që ju thoni që në policia target çfarë na ndodhen në ngjarje? Çfarë na ndodhen në ngjarje? Na digjen makinat, na digjen makinat dhe na rezultojnë të vjedhura. Pyetja që shtroi unë, këta persona që kanë denoncuar të vjedhura, a ka pas në një rast të jetuar? Që të jenë hetuar. Çfarë problemi, çfarë janë këta se mos janë dhënë me dëshirë ndoshta? Pra dha ata edhe ata që kanë targetin e makinës. Figurisht pra se edhe makina dhe doli doli e vjedhur, janë targeti i policisë. A janë targeti i policisë makinat e vjedhura? Sa atëre makinat e vjedhura po na bëjnë gjëra kriminale. Ku do ta përqendrojmë situatën tek makinat e vjedhura? Makinat e vjedhura liva dhisin, bëjnë gjëra pastaj doli që na digjen. Kjo është historia, nuk e kam me policën e terrenit, policët e terrenit ai sa mundën punojnë dhe nuk se punojnë keq, domethënë. Mirë, jo, meqense ai mbytet të inkriminuar, domethënë ato letë përgjigjen para ligjit, domethënë. Kjo ishte ide. A mund të jenë pra data persona të cilëve u vidhet makina, persona në hetim, se mund t'ja kanë dhënë me dëshirë, thotë zoti Rexhepi. Po sfreshtohet mundësia. Absolutisht. Të tipit fundit që bjedhën kështu kaq kollaj me teknologjinë mbrojtëse. Këto mjetëve hetohen, verifikohen, edhe shikohet edhe gjithë dosja e denoncimit që është bërë nga personi që është vjedhur mjeti, do më thamë, por shpesh herë këto mjete nga ngjarja që ne kemi parë në vazhdimësi, do më thamë, këto mjete përdoren mas një periude të gjatë, do më thamë, mas një viti, mas 6 muaj nga momenti, që janë vjedhur. Po. Pra bën një herë një pauzë të gjatë pas taj përdoren, po ka rëmë që e ta grupet kriminale që rruan në event jo të dukshëm, të fshehen, do më thamë, përdoren atë moment që... Personalisht mua më kanë vjetur makinën në dark dhe më kanë përdorur për një vrasje në Durrës të një tregtari e këmbistit. Po, mua personalisht, po, para disa vitesh. Kisha parkuar makinën, më kanë vjetur natën, në orët e parë të mëgjesit,
Dhe sigurisht që nuk e gjeta makinën në vendin e parkimit, shkova denoncova pranë komisariatit numër 1 dhe mbas disa ditësh mua më bëjnë thirrje në prokurorinë e Durrësit, pasi personat kishin bërë me makinën time, e kishin modifikuar. Po. Modifikuar çfarë do të thuash? Targën e kishin gjyren. Jo, kishin vendosur disa gjëra kështu siç tip shallra, është domethënë, kishin hequr targën. Po. Kishin bërë një lyerje deri diku të parafangos për të krijuar sikur është një makinë e re. Thjesht ishin përpjekur për të ndryshuar pak ngjyrën e makinës, por ishte po jo makina ime. Sepse unë shkova dhe bëra identifikimin e automjetit dhe thash po është makina ime dhe madje kam dëshmuar në procesin gjyqësor ndaj tyre për vrasjen e një kambisti në Durrës. Dhe është përdorur makina jote. Dhe është përdorur makina ime. Këtë nuk e di. Kështu që kjo gjë ka shumë vite, mund të ketë gati mbi 10 vjet. Mbi 10 vjet më pak. Po. Diçka ke rreth. Atë nuk kam pritur disa muaj derisa jo, ta. Jo, nuk pikërisht pra, makinën, po, sepse varet edhe nga tipologjia e sofistikuar dhe krimi. Është shumë interesante kjo që sapo than duhena, nuk e di. Nuk e kisha thënë ndonjëherë, po. Ka dy tipologji. Nuk e kisha thënë dje, sa son se kisha. Jemi ndonjëherë viktimë. Tani ka dy tipologji. Po. Tipologjia e parë e grupeve kriminale është që vendosin të bëjnë një vrasje dhe gjejnë në moment. Është një javë përpara, ditë përpara, një makinë dhe thjesht presin momentin që të godasin dhe mase ta ndjekin. Ose tipologjia e dytë e grupeve më të organizuara është që mbajnë parking. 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 Parking me makina të tilla, siç ka kapur policia në disa raste edhe në zonën e Tiranës. Po. Zona Laç. Ku makinat në zonën e Laçit, zonën e Lezhës kemi pasur parkingje të makinave. Që fushkruja. Mundet ose jo edhe t'ju dëmtojnë shasi, numrat përkatës, ose t'ju ndryshojnë ngjyrën, etjere tjere, targat po ashtu që di. Në rastin e Shkodës Dërbashit nuk e kishin modifikuar dhe shasin, kemi pasur raste që ne nga kanë hyrë edhe së fundi sprajte nga Kina, që ti e bën me spraj targën dhe radari se kap fare. Se kap fare radari? Nuk e kap fare, i bën kundër drit. Kundër drit radarit? Pa, radari. Pra nuk e fshe pra targën, po thjesht? Ja, kemi pasur dhe rastet e tjera që këte e bën edhe të gjami, me spraj. Pa, ajo është një gjë komplet tjetër. Pra, këta po mësojnë, këta e në shkollë, këta po rriten. Pra siç kërkohet nevoja që e tha dhe kolegu im për teknologjinë që duhet të posedojë policia e shtetit, presim Smart City në zbatimin, implementimin e projektit, po që duhet bëhet urgjent, edhe prisim më përpara, monitorimin e akseve kombëtare, se ne kemi pasur raste që ti ke vrarë në Lesh dhe ke ardhur në fushkuri, ke djegur makinën, askush të ka kapur. Askush ta ka identifikuar targën. Në fakt ai është një aks, e do ta pyes kur kemi kamera biometrike. Që ti ke frikë në shumë shtete, personat të kërkim kanë frikë të dalin në një shesh, se me njëherë del flamuri kuq në kompjuter. Që ky është në kërkim të del me njëherë nga biometrike, e llogarit me njëherë me algoritëm kompjuteri. Pra kemi shumë nevoja të mëdha për rritjen edhe investimin teknologjik. Po flasim në kushtet aktuale, që këta janë një hap përpara dhe kanë kundër masa. Për sa është e mundur që mos kapen dhe keni parasysh, ky është një vit jo i mirë për policinë e shtetit. Ka nisur jo i mirë sepse këto atentate që kanë ndodhur, janë 5-6 me Malia e Tirana e tjere tjere, Vlora po ashtu që nisi fillimi vitit me sniper, janë pasbuluar. Që do të thotë që ne kemi nevojë urgjente për fuqizimin e aspekteve teknologjike të grupeve të hetimore. Sepse edhe në ato të vëzhgimit, për parandalim, po edhe vëzhgimi, kur më pas ti e këthen dhe fillon dhe merë prova ose indicje ose informacion. Sepse ne me këta deri tani, kështu që ka, po veprojnë këta me kaq shumë perfekcion të lartë, ne kemi luftë në humbur me këto mjete që kemi për dorim. Bashkëpunimi me shtetasit është i çike atrofizuar, sa ata janë dhe të frikësuar. S'duan të përzihen atje, pra ka shumë e shumë historira të tilla që janë sfiduese për policinë e shtetit. Okej. Okay. Le të shikojmë në vijim sepse mendohet të ketë një plan të madh edhe të riorganizimit të policisë kriminale, më ka ardhur mirë kur e kam dëgjuar. Dhe e shoh që edhe po është një po, jo, jam në brëndësi për çdo gjë. Të reorganizimit i cili do ta bëjmë më efektive të organizatë. Po flas organizatën e policisë kriminale, e cila do të jetë një departament drejtori më vete, e ndarë me qarqe të organizuara, që të jetë më aktive dhe më reaguese dhe më fortë kapi pamje teknologjike dhe ka fond. Okay. Ka fond, realisht ka fond për këtë, madje po kërkohet edhe fond nga ato të sekuestruarat e SPAK-ut, që i kemi në numra bankare të caktuar. Mm-hmm. Për të vënë në shërbim policisë kriminale. Deri këtu pra ka arritur diskutimi për këtë çështje. Okej. Okay. Pra krye komisar, para se të shkojë në reklama, krimi po rritet, tha Karamuço, apo rritet edhe policia? Siç jeni edhe të informuar që policia
është në kuadër të, domethënë po riorganizimi, ristrukturimi. U zgjodhën drejtorë të qarqeve, po zgjodhën edhe shefat e komisariateve. Është çështje emrash kryekomisar, pra çështje rotacioni, një që ikën nga një qark, shkon në një qark tjetër, apo ka nevojë për diçka më shumë këtu? Një vullnet më të madh. Mase shikohet si nevojshme që kanë nevojë për ndryshim. Edhe emrash, mase edhe. Dhe kështu që besojmë që edhe pak mbështetje nga ana financiare për sidomos për mjetet e patrullës përgjithshme që janë në qytet, pra që mulojnë. I keni të nevojshme, pra ju duan. Janë të nevojshme sepse ne kemi mjete, do më nda që sa kemi, se nuk kemi mjete se që kanë policitë evropiane, se që kanë, kemi aq mjete sa sjemi si që kemi qënë, por pa tjetë, ka nevoj kemi, kemi pa. Akoma nevoj për, ka nevoj për më shumë. Mekanizim prat, për mjete të, edhe për limite tjera që janë probleme teknike që besoj që do zhjithën, që patrullat lëvizin më shumë. Sa po kaloj buxheti, nuk di nëse ju u ka shtuar buxheti të ministrisë, se emergjente të hiqet limiti i kilometrazhit të makinave të policisë së shtetit, një kontratë gabuar pa sens dhe pa kuptuar çfarë roli kanë efektivat në terren. E dyta, të shfuqizohet një urdhër shumë absurd për pozicionimin stacionar të forcave shqiponja. Sepse i mbajnë, Shqiponja dhe patrullat. Pra, se si pas këti urdri duhet që kriminelit shkojë policia dhe policia shkojë kriminelit. Okay. Pse, sepse ta qarkullojnë edhe paragjykoheshin që mund të bëjnë dhe kilometat të tepërta, mbyllin punë private, etjere, etjere. Vëri GPS-ti. Vëri GPS makina. E ka Kosova, policia e Kosova. Vëri GPS e shikojnë trajektoret ku shkojnë. Brenda zonës që ti ke përcaktuar kontrollin dhe patrullimin, vaj GPS. Pra, këto janë teknologjitë. Shikoni, mos mendoni në satelitore të mëdha për teknologji. Këto gjërat fare të thjeshta dhe nuk janë më shumë para këto. Dhe ti e mban nën kontroll, por mbi të gjitha rroga. Aty fillon e gjithë, pra kur do flasim policinë e shtetit, pa përmendur pagën, të tjerat pastaj janë gjëra dytësore për mua. E di pse po, sepse u premtua këtë vit do ishte një ngritje rroge historike. Dhe u bë qesharak. Okay. Mirë, shkojmë në një hapësirë publicitare, në pjesën e dytë rikthehemi me ngjarjen e vrasjes së 14 vjeçarit, një adoleshenti dje në Tiranë, në një nga gjimnazet e Tiranës, Fanoli, një ngjarje që na tronditi të gjithëve, e diskutojmë pas reklamave.